është kryeministri që do Luli, batuta me spec mes Majkos dhe Mero Bazës. Prej 24 orësh zhvillohet një debat publik mes ministrit të diasporës Pandeli Majko dhe gazetarit Mero Baze. Përmes një shkrimi të botuar, Baze thot se Majko është kryeministri që kërkojnë Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Një përgjigje të dhënë sot që në mëngjes Majko shkruan se nuk ka qenë kur kryeministër dezhurn, por që Baze sipas tij nuk ia fut kot pasi kështu i është thënë. Pa dyshim që artikulli nuk është në ajër, pasi pena e Bazes nuk ngjyen në bojën e imagjinatës, me një siguri të cilën e zotëron, kur ka informacion, ai në shkrimin e tij nënvizon se Lulzim Basha do zgjedhje me një kryeministër që e pranon ai, në këtë rast Pandeli Majko. Shkrojnë Majko. Mero Baze ka bërë një reagim të dy duke thënë se nuk është ai, por opozita që e sheh ish dy herë kryeministrin socialist si një mundësi për tu kandiduar në krye të një qeverie teknike. Ne nuk kemi shkruar që Pandeli Majko është i preferuar i opozitës për kryeministër. Unë e kam perceptuar si tallje të Monika Kryemadhit kur e ka thënë me zë dhe figurë në TV këtë gjë. Por me sa po shikoj nga reagimi i Zotit Majko, ati i ka ardhur keq që nuk e ka marrë seriozisht idenë e Monikës. Kjo më ka ndodhur nga që ka marrë seriozisht Majkon, nuk e përsëris më, ironizoi Mero Baze.